problem madhor për, për këtë qytet dhe për një nga oazat më të bukura që ka ky vend. Thelbi për mendimin tim është tek zhndrimi i balancës mjedis ndërtim. Pra këta duan ta kthejnë gjithçka në beton, në ndërtim dhe sigurisht që edhe tek më pastaj tek balanca publik-privat, po jo tek privati si zhvillim i biznesit lokal, por si zgjatim i një lloj oligarkie që vjen nga nga qeverisja qendrore. Shqetësimi kryesor është i ekspertëve dhe urbanistëve, është shkatrimi i habitatit natyror që Driloni ka. Në fakt e vërteta është që UNESCO përfshin Linin, Drilonin dhe Tushemishtin. Pra, përjashtohet qyteti Pogradecit, zona e qytetit Pogradecit për shkak të ndërtimeve që ka aty. Pjesa liçenore e qytetit nuk është në UNESCO për shkak të ndërtimeve që janë në qytet. Që do të thotë, nëse ne do të vazhdojmë të ndërtojmë në pjesën e Drilonit dhe të Tushemishtit, pa tjetër që rrezikojmë daljen nga UNESCO, çka do të ishte në fakt një lajm i mirë për Bashkinë e Pogradecit, sepse unë jam i bindur që ata janë trishtuar kur UNESCO përfshiu pjesën e Drilonit dhe Tushemishtit në mbrojtjen e vet, në administrimin e vet, sepse mendoj që abuzimet do të njihen në një lloj kufiri, po si duket as ky kufi nuk po njihet nga ta. Realisht është një problem madhor i cili përveç kostove të larta financiare që do t'i kushtojmë buxhetit të shtetit dhe të bashkisë, do të shkatërroj, kam frikë për gjithmonë ata habitatë mrekullueshëm për shkak të kësaj barbarie mjedisore që po ndodh aty. Ignorimi i cili i bëhet UNESCO-s thjesht si një organ këshillues, më kujton edhe një ratë shprehje që Europa nuk është për ne, por ne kemi peqinin edhe kafajën.